якої міряло протезжило внесен інерзимент. Кандилі мрічув степес континентава Мухаммеди Алі-Ісрам. Шіра Аллах до бекімі ті чов, до фамілія пітен даршна, бішопет е ті, дженератам ме ту мір, чо кахав тюра токус дейли ме пітен логарисі. Дон біте жита та тіцле та пасойн рубен на Аллаху, до те горгурі те ті, дейли ме пітен е катаклизмис. Тесім кур ме калбурі мамі юай, до нас венери, кемі чин гдарува, кемі арху ме кнасі. Dhe Zotin më dërshë që këtë iniciativë shumë që dhërën shumë të mirë shala në marë në sigur në dhe dhe në gjëllarë tjerë arsysë është iniciativë dhe që dhërën me dobi jashtë pasën diskutim shumë dimensionale ka dobi të shumë ka edhe të soj gote edhe të gote s'jetë. Në më skëndirë do të parasëm e dalë valë është që parë të këmë e të rejnë edhe një po të të plasëm të shka duhet e shama që të shumë që shumitë dhe të këmë të moshës që e më shumë si pas parametrit për jamberi tali islam e kuptojmë e nëzjerëmi do të një të vërtej se njeriu në një mirë cilit është ai i cili i jeton në sëgjate. E ka shtjellu që pëse në sëgjate, për është që në përshmëve për të mira. Por në basë të të këtë koncepti, e kuptojmë se njeri i cili jeton në gjatë, dënë dhe pra të mira. Agjërim, namaz, sabata, dhe pra të mira në përgjësi, avurimi do të përgjësi do të qëshkryu si madrëshu, në basë citatën kuranore dhe të shërën nga robrit e ti, s'ka të shëpse të Zotin e Dëshën do të përshën si njëri në vetra në shumë se saj cili ka jetuar në shkurt. Ta është këtë trejt me thonë që ne e kemi ndëgju në mëlla së ndemi në shumë se njëherë. Umeti i Muhammedit a.s. që jemi pasusit e të nga merit të fundit, jeni umeti me i përvirizhuar, umeti me i mirë. Se, për disa arsye. Mirë po, prapë se prapë e kemi ndëgju në Skënderin duke e sqaruar se umeti pasusit e Nuhit a.s. dhe këta ka qenë e zakonshme një jetuar 1000 vite, 1200 vite. Nuhi a.s. që do veritë si njeriu mëse gjatë që ka jetu, vetëm si i dërguar ka bërë mësë papu 950 vite. Po 1050 vite ka qenë vetëm si i dërguar, kurse ka jetuar më shumë se 1600 apo 700 vite. Ta shë imaginohet, kur do të parazohet më dhe shumët Nuhi a.s. dhe ata që e kanë besuar si të dërguar dhe kanë pasuar do të në bindje dhe me besim që është Nuhi a.s. do t'i ka, i ka mësuar. A thua, a do të kemë shpërblim me shumë se unë dhe pasusit tjerë që e pasoj Muhammedin a.s. që e mërë në njëtë? Përgjigja është jo. Përgjigja është jo. Për arsye që do të nëse e pysë këtu ndo njërë për i kvesë dhe në minë që të kamë mësime 75 vjeqarë. 75 vjeqari, mësë papu që i ka agjeruar gjatë vitit ti, është 40 Ramazana. 40 Ramazana. Qka ndodhë nëse një njëri i agjeron 40 Ramazana dhe e synon natën e kadrit, 40 në të kadrit, qka ndodhët me te? A ndodhët me të që, kur do të delë para Zotit më dërëshën, i atë i kalën shumë më shumë sa sajtë që ka jetuar do të 1500 vite më shumë. Se, arsujë së ndodhë parametet kuranore në kanë shëruar që natën e kadrit, muaji i më dërëshën që jemi tani duke e përjetuar, që jemi duke e manifestuar adhërimin në më dërështor që është agjërimin, është i begat shumë për shumë arsye. Mirë por njëra për arsye që është ka që i begat shumë është sepse në te gjendet një natë shumë e beguar. Që ka thëtë të kryu si madrëshëm, unë në enzalinahu, file i letin, më beharate. Ne e kemi zbritur atë gjësë është fjalet, kur anë në madrëshëm, në natën e begat shumë.
në natën e bëdhatshme, vlerën e ka caktuar në katinë e lëkadër. Lejle të lëkadëri, khajrum min elfi shekër, nata e kadërit, është në më vlerë sësa njëmi muaj. Njëmi muaj minimumi i bjen 83 vite e 4 muaj. Mirë po, është shumë më shumë. Që të thotë, nëse ndonjëri për këtë haqive këtu, i ka gjërë dhëtë 40 Ramazane, dhe e ka sënuar, e ka hulumtuar vazhdimisht natën e kadrit një prej dhuratave të Ramazanit. Ai kur do të dalë para Zotit Madhëshëm, më së paku i bjen që e ka adhuruar Zotin e Madhëshëm, ka bërë dot namaz, ka dhënë dot sadaka, ka bërë dot vepra të mira sa 3300 vite. 3300 vite është minimumi. Por e vërteta është që shumë më shumë, sepse do të Krijuesi i Madhëshëm ka një mënyrë superlative. Khairun min elfi shahr është më në vlerë se sa 1000 muaj, jo 1000 muaj, por më në vlerë se sa 1000 muaj. Të gjithë ne, dështum s'dështum, e ke për obligim brenda ditës dy shujtje, do më ushqyjt dy herë brenda ditës. Që kjo ushqimi qka është? Ushqimi është që ne për e mbalë një ushqime të lëllojshme, pijet freskuse, lanqet, kur i fusmi do të në lukë, në barë, automatikisht do një proces i mërkullushum, që ajo shëndrojt në energji, ruzat e puqet të gjatë të pasandej do të shpërndojnë gjitha pjesët të anët të organët që janë në turbin njëriju. Që kjo është energji, me vati mas me marrë do të ushqim, brenda ditës je i dënuar nga Zotë Madhëshëm. Ka urdhëruar Krijuesi i Madhëshëm të pëllu, do të hani, bebi do të prej, të mirave që Zotë Madhëshëm ju ka begatuar. Që kjo është energji? Mirë. Kemi nevojë do të lidhët për një energji që është shumë dështa më në të mëshme sësa energjia që marrë ju brenda ditës. Edhe është energjia shpirtrore dhe pozitive. Krijuesi i Madhëshëm ka të shuruar që unë dhe ti, edhe sot që jemi do afërsisht 2 miliard, nëse njëri i menqër e ka parasysh statusin, katalogën qjedor, a i vazhdimisht është prej atyre kërjesave që bushet në energji pozitive. Brenda ditës, javës, muajit, vitit dhe jetës. Qëso, energjin që unë dhe ti e thithmi brenda ditës që kemi nevoj shumë, dhe shpëjtë energjia pozitive dhe energjia dhe shpërtrore, e merë në përmjet në namazit që shtylla fesë. E për në mënyrë të mrekullueshme, sepse do të njëri do thith energji dhe derë energji. Me bon me qimë do të pranë njëri të gjelos, një në shërve hasit i dhe haset, dhe kur aj do e fund funksion do të zili në smirë që ka në zërën e ti, aj të bëndë tëmë. Syri ti do të ajefar energjin që ka do të mërëci dhe reflekton të gjithyrët e tia, nëse shet një do të kësaj bota, do të potës tjetër, i bëndë tëmë, se derë energji. Këtë arsye Krijuesi na ka urdhëruar që të kërkojmë ndihmë nga mbrojtja e Zotit Madhëshëm prej energjisë së smirit, ziliçare kur ai fut funksion zilin. Mirë, energjia pozitive që Zoti Madhëshëm ka kalon në mënyrë të përditshme është që e marr nëpërmjet namazit. Inna alladhina qalu rabbuna Allah. Ata të cilët kanë thënë se Zoti ynë është Zoti Madhëshëm, është Allahu i Madhëshëm. Të të në zero, që të shpreja, të në zero, ka do të shumë do të në thënje. Do të më basë ndërë me ti që ka dalim të në zero, të në zero, em zero, ka dalim do të shumë. Për shumë, kur ka thëndët për natën e kate, ka thëndët të në zero në melejke, zbresin melejke. Mi po kur zbresin? Njëherë në ndër vitit. Aja është natën e katerit. Kurse të këtë statë kur anorë, të në zero, jena bytëja. Që të që në mënyrë të vazhdueshme zbresin me lajkit që e derdhin energji, e mbushin do një pjesë të robërve të kresa dhe Krijuesit Madhëshëm, e mbushin me energji pozitive. Dhe këtë do të bëhë si të mos në lidi që e bëjmë ne branda ditës të Krijuesi i Madhëshëm. Kemi në ujtë do të ne për energji pozitive edhe për javë, branda javës, dhe të bëndë të mësë mirë i namazi i gjumas. Dhe që për e falë me namazin gjumas, mbushin me energji pozitive dhe shpirtërore. Dhe është i mjaftushëm deri në javën e ardhshme. Ka energji që është vjetore. Dhe është në Ramazani që jemi thash duke e manifestuar, duke e kryer, që është 29 apo 30 dit. Kemi do të një energji që është e vitit, apo e jetës në përgjësi, dhe e ditët e haqët. Dhe energjia që është vjetore e një nata e është nata e kadrit.
po dëshën që në simpari do të ndodhë më të simanisht në shfrëzudu këtë ma duke hulumtuar që është ka thëmë i dërguri Allah il të misuha fil ashri Allah khiri min Ramadan kërkone, hulumtone në 10-shin e fundit të Ramazanit dhe tash veç që jemi do të basë gjumëza dhe do të pedi që është gjumëzi i 19 pram edhe dy të të veçmim në 10-shin e fundit pas një diskutim Zotë më dhe e ka privilegju edhe unë edhe ti do të privilegju Ora po ja të lutem na Aisha, Zoti i të është ai i cili krijon çfarë të don. O ja ta, do të zgjidh privilegjon çfarë ai të don. Ka dëshëruar Zoti më dhëshëm që muaji Ramazani të jetë më i privilegjuar prej 19 muajve të tjerë, është mbreti i muajve. Mirë po, por do të ka dëshëruar Zoti më dhëshëm që 10-shi i fundit të jetë më i begat shumë se sa 2 vjeçet e para. Edhe ne do të privilegjojmë sepse e ka privilegjuar në mënyrë praktike edhe vetë Muhamedi alayhi salam. Si çon, tash është një çështje shumë e rëndësishme. Aisha me çmorin e saj e pyet pejgamberin alayhi salam i thot o i dërguari i Allahut, nëse e ndjej se kjo është mata e kapërit, se sot është mata e kapërit, çfarë ta lësh Zotin tim të madhërisht? Qysh është përgjigje e dërguar i Allahut? Imagjino do të 99 emra të bukur të Zotit madhëshëm janë. Cili emër Zotit madhëshëm e ka zgjedhur? E ka zgjedhur një formulë që është e rigjeneron jetën e njeriu. Dhe tash e shoh këtu se pse. Ja ka thënë kështu do të shkurt. Thuaj ai Aisha apo kërko me këmbullim ndaj Zotit tënd duke thënë Allahumma innaka afuwwun. O Zoti i madhëshëm, ti shlërës dhe falës. Shusho, shlërës dhe falës i mëkateve. Tu hibbu l'afua, e donë shumë shlërën dhe falën e mëkateve. Fa'fu anni, andaj o zotin i madrëshëm, më falë dhe më shlërën i mëkateve. Më falë dhe më shlërën i mëkateve. Se i dërburi Allah në kërë fundët Aishës, kërko do të rëdhur, është një përëma bukur, zotin dhe shumë falës i mëkateve. Apo Es-Sittar, apo El-Ghaffar, apo Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Latif, Al-Khabir, emrat bukur Zotit madhësh me atributet e tija që janë 99 që janë përshkruar në Kur'an madhëshëm. Pse do të ka zgjedh El-Afu, por nuk ka zgjedh dot emra të tjerë? Për arsye se një prej emrave më të bukur që njeriu do të ka mundësi njeriu nga ne do të prej mos kujdeses me harru do të emër bukur Zotit madhëshëm. Mirë ku në 10-shën e fundit, apo në Ramazan, do të me këmbgullit do të këtë emër me qahru do të qëtë natë të pëkuar, të Ramazanit. Se, që qërë? Cili është pengesa më e madhe mes robit dhe kryusit? Unë, në lasëndejë, gjithë që i një këtë prezent, të përfshim du të habiti, kullë lëbini edhe këta, Çdo birë i Ademit është gabimtar. Unë dhe vëllezërit e mi të gjithë. Po çdo birë i Ademit, pse s'ka ndërmjet besimtar, i mirë dhe jo i mirë, i dëvotshëm, dhe ai që nuk është i dëvotshëm, çdo çdo prindërshime, çdo çdo do të bëjë ndonjë mëkate, çdo çdo do të bëjë ndonjë sepse një krijesë e tillë ka krijuar Zoti më dashëm këtë formë. Kul ibn Adam khata, wa khairul khata'in at-tawwabin. Mi po më të mirë, aty që bëjnë lëshime dhe bëjnë mëkate janë ata që të ndohë, mirë, se ndodhë që njeriu rebelohet dhe i Zotit madhërisht? Se ndodhë që njeriu do nuk mundet me kërku do të pëndim? Pse? Për arsye se, iblisi me strategjin e ti, që mundohet do të në qdo të qast, në përmjet sytjeve që i pëndot njeriu, dhe në ushtrin e ti gjigante që ka, mundohet që njeriu të bëj pesimist dhe këtë do të mendim të keq të i Zotit madhërisht, më kërë. Më katë madhështorë, më katë i madhështë do të me pasë sukën dhoni bina, me qenë do të mendimi këtë i keqë dhe i Zotit të madhërëshëm. Shqo, nëse njeri u gjatë 11 muajve, shqo, nëse bënë më katë, pëndohën, bënë pra do të më katë, apet do të pëndohën, bënë pra do të më katë, apet do të më katë, pse vështërsohën që njeri u do të pasandetit me kërku falit e Zotit madhërëshëm? Për arsye se njeriu e humbë besimin tek vetja e tij. Iblisi do të tentë të synon. Ja synon që tek njeriu që ta humbë besimin ai që ti lutet Zotit madhëshëm dhe të ketë mendim të keq që Zoti madhëshëm nuk e fal në mëshirën e tij.
momentin kur njeriu do të mendon kështu, për shpër do të tërë do të nësit dhe kërës të madhërshëm. Ka dëshëruar Zotë i madhërshëm që mojë madhërshëm dhe nata e katërt në njërë specifike, këtë tërde mes njeriu dhe kryusit të fshinët. Mes njeriu dhe kryusit të jekët. Dhe në momentin kur do të hekët këpërde, ti do të hi i regeneruar, ti i formatizuar, ti do t'jetë tjetër njeri. Ndjehet do të mbëlet, sepse do t'je mbush me një energji shpirtërore, sa që do përsi përse ke përdo të faqët të rrinë në Zotin e Madhërshëm. Për këtë arsye, Krijuesi i Madhërshëm e ka urdhëruar Muhammedin rasim të shpallje, dhe s'ka dishim që shpallje, që Aisha se do t'jetë ku mu dhe ju edhe ata që pasoj Muhammedin rasim të është një vetëm këtë da do të më tonë, dhe do të atjera, ato këtë do të kulmë e tjetë. Allah me im në ka afukun, të hibbu lafua, o Zotin ti e shlërës dhe falës i mëkatëve, e donë shumë shlërën dhe falën e mëkatëve, andaj me falë muna. Çka do të thotë kur dalësh për të dalësh? Jo, el afu është shumë emër më madhështor, që emrat e Allahut janë bukur, el husna, që ta emrat e Allahut janë bukur, mi po do të el afu është më i ngritur të Zotit madhështor dhe tek unë dhe tek ti do të mëshirë do t'i dill se sa el ghafur, el tawwab, el rahman, el rahim sa. Për arsye se do, njeriu do kur do të dalë para Zotit madhështor ditën e llogarisë. Zoti madhështor i thotë do të afrohu mbi, do të mëshirë do për të shumë të do të mes robit edhe mes kryuset. Do t'i do të shumë, atë kujtohet filan me kati që kjo e përdojtë, këtë kohë, këtë vend, këtë mosh, do t'atë po, po. Atë kujtohet filan do të me kati, sa që do të mendoj dhe robit që e pat këmë ati. Ju po Zotin më ndeshme dhe që unë kam falë do të, ta kam falë do të në botër tjetër edhe tash për ta fali, por me kati është i regjistruar, që me kati është i regjistruar, nëse trajtohesh me emrin El-Afu, nëse trajtohesh do të me emrin e bukur Zotit Madhëshëm do të shlërës dhe falës, atëherë Zotit Madhëshëm do të e detyron me lejkun që i shënën do të me katët dhe krajën e majtë me fshim, e detyron fillimisht do të me haru, edhe të të rohë bidon e harron do të me katët dhe lëshimi që ka ndurë, dhe kur do të dërë para Zotit Madhëshëm nuk ja kujtëm do të fare. Se, për arsirë se do të emri bukur El-Afu, që nga ka urdhru do të në përmjetë Aishës, me kërku do të ose me kërku do të mshirë në Zotit në përmjetë emri ti, shlërës dhe falës, e pëndo të këte, i zerë, do të efshin, do të tani do të qështë e shumë tjetër, që është i knaqër dhe pas ti do tjetë.